Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq. Jemi bashkë edhe sot në takimin e kësaj të mërkurë të datës 30 tetor, ora 7 fiks, nisim si çdo ditë nga hëna në të shtunë. Emisionin ora juaj ku do të jemi bashkë edhe në këto 2 orë të para të këtij mëngjesi, duke ju përcjellë fillimisht lajmet dhe zhvillimet kryesore që janë raportuar së fundmi. Dhe më pas kemi në studio për pjesën e komunikimit që do të nis pas disa minutash. Fillimisht me lajmin nga vendi, ora News pikë TV ndezi zjarr në një stall për të ngrohur dhe flakët dolën jashtë kontrollit, ndron jetë një person. E rënd në korç, unë bjetën e ndacakun dhe zizjarë në stall, 7 protestues të shoqëruar në komisariatin Elbasanit. E reja shfrytëzohet nga bashkjetuesi për prostitucion bashkëpunëtore, 34 vjeçare. Vjedhja e supermarketit në Lezhë arrestohen 2 roje për shpërdorim detyre. Shpërndarë videot e 16 vjeçares në rrjetet sociale procedohen 3 adoleshentë në Tiranë. 6 zyrtarë nga policia e shtetit vizitë në shtetet e bashkuara të Amerikës, takime me agjenci amerikane. Zhër mes 2 adoleshentëve në Elbasan, 14 vjeçari përfundon në spital. Shpërndante u kap duke i marrë 2.5 milion lek, një hallexhiu që do i prishte shtëpinë, dorëzohet në kapshticë. Andri Mehja niset drejt spakut. Aksidentoi për vdekje të moshuarën dhe u largua nga vendi i ngjarjes, arrestohet 24 vjeçari në Tiranë. Kurrëzuar nga shkallët e banesës, i moshuari ndron jetën në spitalin e traumës. Fier dënohen me 14 vite burg, 2 pensionistë shfrytëzuan në lokalet e tyre 4 femra si prostituta. GKK sekuestron një apartament, ish-ministri Ilir Beqaj në Vlorë. Tezja Monika Kryemadhit paraqitet në GKK për të tërhequr vendimin e plot. Dështon seanca ndaj Vangjush Ndakos, mungon ish-kryebashkiaku i Durrësit dhe avokati i mbrojtës, ja kur është e radhës. Proda pret ambasadorin Buçi, forcim i mëtejshëm i bashkëpunimit me policinë italiane. Durim babi nga Dubai, mos më çoni në Shqipëri, aty janë 16 persona që duan të më vrasin. Shkunde Tirana nga Tërmeti, ja ku ishte epicendra dhe magnituda, vodhi Range Roverin në një servis në Kavaj, arestohet 32 vjeçari. Fuste ilaçe kontraband nga Greqia arestohen 39 vjeçari, ishiste në farmacin që administronte. Ilir Brota mobilizon policët, mos lejoni protestuesit që të blokojnë rrugët. Përplasen 2 motomjete në Laprak, lëndohen drejtuesit në Tiranë. Grabitet një shkollë në Lezhë, autori vjedh regjistrat dhe serverat e kamerave të sigurisë. E rënd në Tiranë, 31 vjeçaria, një fund jetës duke u hedhur nga kati i 6 i pallatit ku banonte. Rama publikon pamjet nga spitali psikiatrik në Vlorë. Kushtet dinjitoze për pacientët, punimet drejt përfundimit. U përplas me zëtorin në Lezhë, vdeste e spitali i traumës, 30 vjeçari. Shkak një konflikti vjetër, atentati me eksploziv në Elbasan që i mori jetën të riut, policia zbar detajet të reja. Aksident tragjik në Kamës, makina merë për para këmëzorin 63 vjeçaria, unë bjetën në spital. Ngjarja me tritonin në Elbasan, identifikohet viktima Kristi Ibalukja, një vuri tritonin Kell Lumit, por unë bjetën vetë. Y skollari ka më shumë se 50% kuotat e lira në universitete, janë 15.000 student në auditore. Vëngu për kushtimi dhe angazhimi e efektivëve të forcave të armatosura, shembull frymëzimi. 24 vjeçarit i ngel tritoli në dorë, pamje nga vendi ngjarjes, makina e shënjestrës e bërë copa. I dënuar në Maqedoninë e Veriut për trafik droge, arrestohet 38 vjeçarit teksa tentonte të hynte në Shqipëri. Turist britanik në Vjos, Rama, të dashuruar pas lundrimit sportiv dhe thesareve tona natyrore. Shohim lajmet nga politika. Bardhi përplaset me Gogun para syve të kolegëve europianë në tryezën e stabilizimit asocimit. Protesta e opozitës me Aragon nga Burgun nuk ka forcë në botë të ndalë uraganin e Lirisë. Foto dhe video, shihni se si shoqërohen policia rebelët e opozitës në Elbasan. Protesta e opozitës dhe arrestimi i Metës, maho oligarkia ka kapur qeverinë, protesta sado politike e ka varfërinë brenda.
Shkurti, vendi nuk është në diktatur, por në oligarki ndryshohen ligjet se i kërkojnë biznesmenët. Gazetari kundër protestave, bllokimi i rrugëve është i palishëm te Liti, po kur bllokohet në maratonin që të vrapoj Lalieri. Gonzalo i kujton politikës rekomandimet e papërmbushur ato së Beodilit, antarësimi në BE nuk i përket partive, është ambicia e të gjithë popullit shqiptar. Anagnosti shpresojmë në hapjen e shpejt kapitullit të marrëdhënieve me jashtë. Mosbindja civile, te Liti kemi parë video me zë me figurë se si futeshin në qendrat e votimit, kërkojmë rikthimin e demokracisë reale. Nga çrbja e Xhaçka, bardhi i denoncon të gjitha në Komisionin e Stabilizim Asocimit, nuk pranojmë të na diktojnë çfarë do themi. Protesta mbyllet fiks, Noka dhe Paloka falenderojnë qytetarët, i tmerruam sot ishte ditë e zezë për narkoregjimin. Beleri Rama më urren, Shqipëria të tregoj që dëshiron të jetë pjesë e Europës. Vjen rezistenca në Tiranë, protestuesit djegin goma në koshat e plerave. Protesta në foto, Washington Post, opozita shqiptare blokon rrugët në mbar vendin. Durrësi dhe Elbasani hapin rrugët, mbyllet protesta. Pas dy orësh mbeturim për plasje fizike mes protestuesve dhe policisë në protest. Deputeti apel policisë mos na provokonin dy duar për një kokë pastaj. Bozdo nga rrethrotullimi i Levanit, protest për regjimin autokratik. Vokshi, qytetarët gjithnjë më shumë po i bashkohen thirrjes së PD-s për protest. Spaho, nuk do lejojmë që zgjedhjet e 2025-s të jenë një proces farsë. Rreshtimi i policisë acaron protestuesit, tensionet e sheshi Shqiponia, mos na provokoni. Një përgjigje do ketë. Protestuesit në Milot, ndezin zjarë, qytetari ullet pran flagve dhe ha buke dja. Boçi në ditët e ardhshme do të ketë akte që zgjasin me ditë. Denoncuesi në Burg, mafia në pushtet, pankarta për Salianin, mosbindje civile të opozitës. Paloka blokimi rrugëve, ky ishte qëllimi sot, nuk do të ketë veprime të tjera. Dulet çdo qelizë e këtij shteti është e kapur nga një individ i vetëm, askush të mos qëndrojë indiferent ndaj kësaj. Ndoka, me të vërtetë ne kemi bllokuar trafikun, por Edi Rama ka bllokuar sistemin. Slando Gjanin, ne përballemi sot me një regjim, me një diktaturë, zgjedhjet vjen. Sula nga Bradashëshi, qeveria ka lënë në mjerim qytetarët, çmimet në nivele alarmante. Elda Hoti nga rruga Milotit, Rama diskriminon veriun, PS-u ka kthyer parlamentin në zyrë notariale. Noka nga i sheshi Shqiponia, jemi në mosbindje civile, do ta ulim në gjunjë regjimin. KGZ dhe OSB fushat për nxitjen e pjesëmarrjes së të rinjve në zgjedhje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miraton në parim projekt vendimi për listën e dokumentacionit për votuesit e diasporës. Demokratët mund të bllokojnë rrugën me makinat e tyre. Pirdeni, vazhdojmë reformat për antarësimin në Bashkimin Evropian. Të angazhuar, të çojmë përpara procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE, thot Kasnik. Integrimi në BE Gogu, qeveri opozit bashk në këtë mision kombëtar. Traquinio, themeluesit e Bashkimit Evropian, deri në një farmase ishin të vetëdijshëm për disa ngjarje dhe probleme që mund të ndodhin. Spirbali viziton Bibliotekën Apostolike të Vatikanit, ku ruhet mashari Gjon Buzukut. Von der Leyen, kampusi i ri Kolegjit të Europës në Tiranë, në frymën e kompletimit të BE-s me vendet e Ballkanit Perëndimor. Zgjedhjet 2025, ku vendi vendos që KGZ-ja të shtoj personelin me kohë të pjesshme. Profesor Zon Begajn, Komisioni i Ligjeve kundër dekretit presidentit për inspektimet. Të radhës lajmi nga rajoni. Miskoski Ahmeti po ankohet për gjykatësit që veti ka zgjedhur.
Made of us, udhëtimi rrugor BE Ballkanin Perëndimor po fillon përsëri. Kurti takohet me Sarazin, bisedojnë për marrëdhëniet në kuadër të procesit të Berlinit. Emri shkatërrohet banda kriminale e trafikut të drogës në Athinë, grupi drejtohet nga 47 vjeçari shqiptar. Gjendet skeleti një personi në kufiri malazezo shqiptar. Rriten pagat në sistemin publik në Kosovë, sa do të përfitojnë policët, mësuesit, zjarë fiksit dhe të tjerë. Lajçak optimist me disa përbarimet arritura në dialogun Kosovë-Serbi. Lajçak thotë se është optimist për përparimin në disa tema të dialogut. Pësoj defekt gjatë lundrimit, anija me 550 pasagjerë o rezikua të mbytej në det. Qeveria Serbisë miraton projekt ligjë për juridikcion gjyqësor serb në Kosovë. Vdesi burgosuri, 65 vjeçar në Idrizov, nisin hetimet. Greqia tregon muskujt, do kemi forcat armatosura më të forta. Erën në Beograd, plagosi bashkëshorten dhe djalin arrestohet 62 vjeçari. Raporti progresit për Kosovën i Sufi, Serbia nuk ka synim të afrohet drejt BE-s për të mbetet alat i fuqishëm i Rusisë. Konjusa Bashkimi Evropian nuk mund të imponoj Kosovës një projekt statut për asociacionin. Një muaj para burgim ndaj dy të dyshuarve për sulm kundër kryetarit të PE-s. Rriten shpimet e derivateve të naftës në Maqedoninë e Veriut. Konjusa BE ka qasje diskriminuese ndaj Kosovës, festa greke e Jos, Mizotakis kujtojmë ata që 84 vjetë më parë sakrifikuan jetën që ne sot të jemi të lirë. Lëkundet Kryeministri Maqedonas Miskoski gati për një kompromis, por po presim lëvizjet e Bashkimit Evropian. Raporti Progresit pritet u kërkoj Kosovës e Serbisë zbatimin urgjent të marrëveshjeve. Profesori serb, kërkimi faljes për dhimbjet e shkaktuara në Kosovë duhet bëhet nga politikanët e Serbisë që janë sot në detyrë. Të radhës lajmit nga bota. 37 vjeçari ndronë jetë teksa afrohej së prapti te helika e avionit për të bërë selfie. Themeluesi i TikTok bëhet njeriu më i pasur i Kinës. BBC çdo të thotë rezultati i zgjedhjeve në SBA për Ukrainën, gazën dhe konfliktin botëror. E tradhuan lëvizjet e dyshimta, kapet shqiptari, sekuestrohen 129 doza kokainë. Kushtet e vështira pune, mbi 2700 mjek japin dorëheqjen Slovaki. Komandanti i lartë i Hezbollahut bie në duart e ushtrisë izraelite. Rënia demografike detyron Kinën të marrë masa. Eurojust, Redline dhe Meta kanë shënjestruar miliona përdorues në mbar botën. Tarifat e Bashkimit Evropian ndaj importeve të automjeteve elektrike kineze hyn në fuqi të njëjtë. Shefi i OKB-s i dërgon letër Netanyahut për ndalimin e agjencisë së OKB-s për refugjatët palestinez. Ushtria izraelite shënjestron kryqin e kuq libanez. Presidenti i Gjorgjisë kërkon presion perëndimor ta mbajnë vendin në rrugën evropiane. Rusia fillon sërish stërvitjen për përdorimin e armës bërthamore. Horror burri pret fytyn e dy vjeçarit në masakrën fytyrën e të voglës gruaja përpiqet t'i shpëtoj. Vriten katër ushtarë izraelit në Gaza, kryeministri hungarez Orban BE kërkon të rrëzojë qeverinë hungareze dhe të instalojë një qeveri kukull.
Tet ushtar austriak në Unifil, të Unifilit, mbeten të plagosur nga një sulm me raketë në Liban. Aeroporti i parë që e bën rregull për qafimi në përshëndetje të zgjas vetëm 3 minuta. Pamje nga aksidenti i rënd, makina ngeci në shinat e trenit, shoferi shpëton fëmijën në sekondat e fundit. Bëherit eksportet e energjisë elektrike në Ukrainë dhe Moldavi. Një javë nga zgjedhjet presidenciale në SBA, Kamala Harris paraqet sot argumentet përmbyllëse të fushatës. Ndodh në Itali hakeri vodhi të dhënat personale të politikanëve me edhe 800.000 qytetarëve ka përfituar 3 milion euro. Zelenski, 12.000 ushtarë nga Korea e Veriut do të jenë së shpejti në Rusi. Mbi 60 vrarë nga sulmet izraelite në luginën Beka të Libanit. Qeveria iraniane propozon rritjen e buxhetit ushtarak me 200%. Izraeli shpall non grata agjencinë OKB-s që ndihmon refugjatët palestinezë. Vandalët përdosin memorialin e Holokaustit. Izraeli sistemi mbrojtjes ajrore me lazer, Iron Beam, gati vitin tjetër. Lëvizja e radhës Elon Musk, njeriu më i pasur në botë, blen Boeing. Orban, zgjedhjet në Gjorgji ishin të lira dhe demokratike. Naim Kasem, zgjedhjet u dhehesi i Hezbollahut, disa vende perëndimore rishqyrtojnë marrëdhëniet me Gjorgji. Ndërkohë shohim edhe lajmet nga sporti. Video Napoli tregohet cinik në San Siro, poshtë Milanin dhe nis Aratin në krye. Gjori Mita, 21 vjeçari, luan si qendër mbrojtës në krah të Fabinhos. Në golin e fitores me sfushori shqiptar bën herojnë Itali. Napoli drejt fitores në San Siro, Lukaku dhe Kvara ndërshkojnë Milanin ku qezinve u anulohet një gol. Tirana me dy mungesa ndaj Vllaznis, ja si pritet të rreshtohen Bardhe Blut. Seria pas katër humbjeve radhazi, Lecce Ramadanit rikthehet dhe fitore. Rezultatet Kupa Gjermanisë Leverkusen kalon në fazën tjetër, festojnë dhe Leipzig e Augsburg. Paul Scholes, vetëm Zidane është në lartësinë e Manchester United. Java e 11 e kampionatit luhet mërkurën dhe të enjten. Granit Xhaka, shqiptari dytë në 30 më të mirët për topinar, për parët i ka qenë Sokol Kushta. Dëmtohet titullari Vllaznis, humbet klasikën me Tiranën. Aguero sulmon Realin e Madridit, futbolli nuk është vetëm për ju, ndiheni të privilegjuar. Shqipëria mirë priti Kongresin Botëror të Mundjes. Pësoj aksident të rënd, teksa po stërvitej ndal nga jeta, skiatorja në moshën 19 vjeçare. Kryqëzoi Kylian Mbappé, në moshën e tij, Leo Messi kishte fituar 4 topa të hartë. Del në kanë Ferrari i fundit që piloti Michael Schumacher, çmimi është Mara Mendes, Euro 17 për vajza, Shqipëria gati për sfidën ndaj Kosovës në Elbasan Arena. Kupa dhe Manchester City zbarkojnë sërish në Shqipëri. Vinicius e reagon fuqishëm pasi nuk e fitoi topin art, Rodri dite veçantë fitore për futbolin spanjol. Për sotëm këtu lajmet dhe zhvillimet kryesore që kishin ndodhur dhe raportuar së fundmi në të paktën 24 orët e kaluara. Dhe kthehemi në studio për të dëgjuar programin me telefonatë bashkëbisedimin me ju që nis nga ky moment deri në përfundim me mërkurë sot data 30 tetor 2024 ora 7:19 minuta pjesa e komunikimit me ju përmes dyrmave të kontaktit të zakonshëm tashmë në 068 60 54 639 dhe 068 99 00 008 dhe i themi mirëmëngjes nëse kemi telefonatën e parë për sot. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dashur. Ja, mi e mësusë nga mora, si që po përgati dokumentacionet e dalë pension. Okay. Të e shërë e në bitri gjera me ju, ka ndesim të shpjegime të mërë. Më thuaj e dashër. Në rrasë, unë duhet të vazhdoj punë. A ka ndo një liqë që e mështet këtë dëshirë timen që mund të vazhdoj, ti e në aftë. Po, pa tjetër, ju duhet bërë një kërkesë e drejtori arsimore dhe pa tjetër që e keni të drejtë ligjore për të vazhduar. Në rrasë kjo shkon, po themi edhe me nevojat e shkollës që ka për shërbimet tuaj. Por nga ana ligjore nuk ju pengon absolutisht as pak. Po duket drejtori arsimore thonë që ka mësues të tjerë që presin
për të dhënë punë. Okay. Janë pritja se kanë shkurtuar vendi punës diku tjetër dhe mund vinë ata aty në punë. Po, ndaj po them që kjo, domethënë, në të dyja raste se si procedohet është ligjore. Pra edhe nëse ka të tjerë dhe juve ju thonë argumenti që keni plotësuar moshën për të dalë në pension dhe kjo është ligjore, dhe, dhe vimi mbajtjes në punë, për ju, është po ashtu ligjore. Por në rastin konkret me sa duket? Dëshira e tyre është që unë të vazhdoj, komuniteti do, por nuk e di. Mirë, jo, nuk ju pengon, ligji nuk ju pengon, zaj. Faleminderit. Tani, problemi tjetër. Unë kam punuar 42 vjetë, pa ndërprerje. Do të thonë që në ditën e parë që kam dalë në punë dhe deri tani që kam mbush moshën. Okej. Vitet e punës, të një periudhe vitet 90-93, nuk më dalin tek sigurimet shoqërore, edhe pse kam punuar në të njëjtën shkollë. Ju kam marrë edhe një herë tjetër para 2-3 muajsh, por nuk pata mundësi të kontaktoj më me ju. Si është kjo, domethënë, ju nuk ju llogaritin periudhën nga viti 90? Jo, jo, nuk më sigurojnë vitet e punës nga viti 90 deri në 93-shin. Edhe pse jam në të njëjtën shkollë. Ndoshta, themon, sepse shkolla ime dikur ka qenë nën juridiksionin e Krujës, ndërsa tani është nga. Po nuk ka lidhje. Shiko, juve ku i keni kërkuar këto vite dhe keni dalë përfundimin që nuk ekzistojnë, që nuk figurojnë. Në sigurimet shoqërore të Lezhës, kur u bë biçëlizimi i viteve të punës, mua këto vite pune nuk më figuronin. Dhe jo vetëm mua, po nuk i figuron edhe kolegëve të tjerë, nuk ekziston dhe shkolla. Ju librezën ju e keni? Librezën e kam, vitet e punës i kam të hedhura. Okay, domethënë sigurime shoqërore për këtë fakt, nuk besoj ose pyetja është tjetër. Ke ndonjë kolege që ka dalë më herët në pension? Po, po nuk i kam këtu afër që ti pyes që ta di se si kanë proceduar edhe ata për po pra, ta sepse, gjithë sepse duke qenë për të gjithë dhe ju ndërkohë keni çdo dokument të nevojshëm që vërteton se keni punuar aty, do të ishte më mirë që të shikonim nëse dikush nga kolegët tuaj që ka dalë në pension i është llogaritur kjo periudhë, pavarësisht se nuk figuron në sistem, por janë marrë në konsiderat dokumentet. Nuk e kemi këtë informacion, ëh. Kur interesova më thanë, po janë 3 vite pune që ti nuk të pengojnë. Ska lidhje fare ajo, sepse skema e sigurimit shoqëror funksionon që sa më shumë vite të kesh, aq më shumë pension. Ah, tani më duhet të problemi i tretë që kisha vetë më falë. Okej. Okay. Shiko, më thoj pak emrin e shkollës në cilën ke punuar që të pyes për këto vite. Shkolla, sot quhet Shkolla Demokracia në Mamurras, po, ndërsa më përpara quhej Shkolla Shpërdhet. Ka dy emërtime të ndryshme. Ska gjëja, na duhet ai i kohës kur ka qenë me këtë emër. Shkolla Shpërdhet. 90, cilat vite ishin? 90 90-93. Okej. Okay. Tjetër? Problemi tjetër është ky. Kolegët mi kanë dalë në pension dhe dikush e ka të kaluar atë periudhën e duhur për vitet e punës, 38 e gjysë. Por? Dikuj një paguhet vjetërsia, mbi këtë vjetërsi. Atere, e kuptova. Po. Nëse ka dalë para 2014-ës, është problem. Po. Nëse ka dalë pas 2014-ës, ka dalë me të gjitha vite, sepse ka ndryshuar ligji. Një kolegë ka dalë vjetë dhe thotë që mua m'janë llogaritur vetëm 38 muaj e gjysëm. Jo, e ka. Jo. Asnjëherë. Kjo nuk ndodh, vetëm nëse ati kanë dalë probleme me vitet e punës. Por, nga 2015, azoj, me ndryshimet që u bënë në ligj, sepse ai 2014 si penalizonte njerëzit, nëse kishin, po themi, 40 vite punë, prap, nuk do të llogariteshin me aq, sepse ligji e pengon dhe do të dilin me më pak. Ndërsa nga 2015 dhe deri sot, ti mund të kesh edhe 45 vite punë dhe të llogariten të gjitha kokër më kokër. Mos ndoshta, jemi në kushtet kur ati, si juve, po themi, nuk i janë llogaritur disa vite për arsye të ndryshme që kjo duhet verifikuar dhe nuk e dim, por nuk i ulen vitet në rast se ka më shumë se sa pragu maksimal i viteve për të dalë në pension. Po, do të thonë edhe këto vite mbi pragun maksimal duhet të paguar. Për shembull, në po marrim rastin nëse ju do të dilni me duke njohur edhe këto vite nga 90-93-shin. 42 vite të plota ju do të dilni me 42 vite. Po. Patjetër. Që me aq do dilni. Po. Shumë faleminderit. Të lutem. Edhe juve faleminderit. Sukses e mbarësi. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje, flisni, ju lutem. Është mërzitur. E ndoshta sa do të zgjasni këta. Alo, përshëndetje. Alo. Urdhëro. Zoti Kloti. Po. Me mundimet më dhaja dhe me borë që edhe me sakrifica kam ledhur sa pare për të paguar kontributet e gruas okay. Të më datën 90 orë më delë pension.
Shumë mirë. Po, vitet nuk i ka të gjitha dhe do të paguaj një kontribut për pension minimal. E kuptova. Po, problemi që dhërën këtu sepse mbjemi në gruas i më bënë, dhe më thonë, shtëtruar një shkranja. Si e ka dhe si është bërë? E bërë. Si e ka emri në të vërtet dhe si e ka në dokumente? E ka hati që Marta, edhe në dokumentat ashtë këtu për vitet e punës, e ka shkojtër Masta. Mart? Masta. Masta? Masta. Shiko. Edhe a inspektori thot bjemi këtës leket të t'i paguash, po jam i dyshim të se e fiton apo se nuk e fiton pensionin, sepse ti ke nga presa në mbjemi. Okej, më dëgjo pak. Pas se kam zemin të ullit. Jo, më së ngrejt zërin televizorit, më dëgjo nga telefoni. Se, nuk vjen zërin, pa nuk dëgjo i mirë. Më dëgjo tani? Pa. Ajo që duhet bëni, është që të shkoni sot të sigurime shoqërore? Sot, pa. Një sekundë. Sepse ka dy momente këtu. Në rastet kur emri ose mbiemri janë të ndryshuar rrënjësisht dhe s'kan lidhje fare me njëri tjetrin, problemi zgjidhet me gjyq, por kur kemi të bëjmë me mungesën ose me ngatrimin e ndonjë shkronje brenda emrit apo të mbiemrit, kjo mund të interpretohet nga juristët e sigurimeve si një problemi thjesht i cili mund të zgjidhet me një marrje të dokumentit nga bashkia, ku vërtetohet se kemi të bëjmë me të njëjtin person. Por këtë duhet t'ja u thonë juve sigurime shoqërore. Dhe pasi ju të merrni këtë informacion se si zgjidhet çështja e ndryshimit të mbiemrit me një shkronjë, që unë besoj do zgjidhet vetëm me një dërgesë të ndonjë dokumenti nga ana e bashkisë që vërteton se është i njëjti person, pastaj do bëni pagesën e kontributeve në mënyrë që të mos rrezikoni. Po. Mund të pyesim dhe ne, po ja u japim vetëm juve. Si? Sa do të paguash për shkak të një vit? Po minimale diku te 4-5000 lekë vjetra. Rreth 400-500 lekë të vjetra. Por më parë shkoni pyeteni për këtë problemin e mbiemrit të sigurimit shoqërore, sepse është informacion që ja u japin vetëm juve, nuk na japin ne. Dakord? Faleminderit. Mirë dëgjofshim. E presim edhe një me qenë se priti apo? Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhëro. Për punën e këtyre ilaçeve të çmimeve brenda një muaji. Për kë? Një lloj ilaçi kockave, një lloj ilaçi kockave është rritur dy herë. Nga 5000 ca lekë vajti 7000 ca lekë, tani vajti 1300 lekë. 30 koka. Ba ba ba. Sa rritin tani këta, sa pensioni, pensioni rritur 5000 lekë, maksimum 6000 lekë. E pra. 30000 lekë, 1300 lekë, 30 koka. Kështu që më thoni vetëm ushqime. Shikon dhe ilaçet. Dhe si gjerim dhe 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 ja. Në jemi pensionista jemi. Po, bravo. Brënda, një muaj gjusëm... Po, po, e të gjohëm. Që të themi? Për këto ju shqetsova. Shumë e mërë. Jo, mund të qoni zori... Jo, pa tjetër, ja, sa po e bote dhe juve. Në depën e farmacisë. E kuptova, të farendere shumë e dashme. Edi, po jam vonë me reklama. Duhet t'ikim publicitet dhe këthejmë pas pak në pjesën e dytë, shumë shpejt. Kthehemi në studio në pjesën e dytë të programit, para se të vijojmë komunikimin me ju, flasim për ujin, mesazhin e përditshëm që ky produkt duhet të jetë sa më i mirë dhe i pastër në shtëpi tuaj, edhe këtë emulsioni vetëm përmes Ecosoft duke u abonuar me 13900 lekë. Ju shpëtoni, më besoni për këtë gjë, nga problemet që ndoshta mund të keni pasur ndonjëherë edhe pa e kuptuar me një ujë jo cilësor. Kështu që Ecosoft bën të mundur atë ujë që vjen kushte normale nga rrjeti e kthen në të konsumueshëm duke mineralizuar, pastruar nga çdo lloj bakteri dhe papastërtie që rëndohë mund të jetë në të, dhe në përfundim të keni një produkt të pastër, të cili mund të analizoni kudo që ju dëshironi dhe keni akses. Mjafton të telefononi në 0-6-17-20-20-504, boni të uajnë e Kosovë, mendoni për shëndetin, për financat dhe për kohën, sepse janë vërtet tre element shumë të rëndësishëm. Faleminderit e Kosovë. I rikthejmë komunikimin me ju dhe për këtë pjesë të dytë, ora 7:33 minuta, mirëmëngjes telefonata. Shlaguar. Tjetra. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. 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 S'ka marrë një herë tjetër për certifikatë martesore. Po, të doli? Jo, pra, a mund shkruaj më, a më japin për të shkruar vetë marr atje apo? Jo, vetëm në Albani asaj. Po, pra, po në Albani u bën dy javë ato pasiellin.
Presim deri sa darze, nu ka shërbim fizik për certifikatat, nuk ka më edhe që. Më këtan? Se mua, se letra të pensioni dhe, ka një fara fatje të? Jo, nuk e ka. Shiko, ti për pensione ke? Po, për pensione kam. Ska problem, kure ke plotësuar moshën? E kam pësu tani pra, në tetor. Ke koze, mos u shqetëso. Më këtan? Se, shiko, ideja është që s'kemi dhe këpyesim për këtë problem, më këtan? Më thëmë, fizikisht nuk mund të amërni në institucion. Për të pyetur, s'ke këpyrë, sepse ajo është sistem elektronik. Po, por... pra, po, mund të thonë që njësëm, hajmë shabë, më thonë shko mesë të jabin e tje, ku e dhjur të zbën? Ata që thonë, ja fusin kotë, sepse nuk të jabin. Madje, madje, edhe në kohën kur pati një blokim të sistemit, ku nuk lëshoheshin mas certifikatat dhe thjeshta nga Jilbenja, nuk e merje dot në gjendje civile fizikisht. Po, pra, ku di unë mirë të përse... Besoj, shiko, besoj që është jetë ditësh do t'jetë se... Në çdo rast ajo do të dalë, mund të vonoj pak, po do të dalë se s'ka nga shkon tjetër. Thjesht kontrolloni her pas here. Jo, e kontrolloj, nuk di, jo, po di nuk se ku merr më ta unë. Po mirë, çfarë si ka, nuk është me persona, kushdo që ta kontrolloj mjafton. Po, po, e kontrollon ajo për ditës, po më na del. E sigurt që do dalë. Ndoshta mund të vonoj pak, po e sigurt që do dalë se s'ka nga të shkon tjetër. Mirë, faleminderit. Asgjë, të lutem, faleminderit juve. Për çafoje bebin. I kemi telefonat tjetër. Mirë pashti. Mirë pashti. Ciao zemër. A, në në vetë. Okej, mrekulli. Telefonata mi mëgjesi. Mëgjesi, zëtë. Urdra. Jam... A i që fota tjen mëgjes. Kisha një 60 telefonuas, dje. Po. Punoj, kam punuar 30 dhe 20 pune. Po? 16 vjet kam punë, 17 vjet kam punuar në dollë. Kam dalë në moshën 50 vjet kam dalë në pension. Po. Me 50.000 lekë. Shiko, mos e dëgjoj veten nga televizori, ulë zërin. Ulë zërin se. Të lutem. Asë më se kam. Tani jam 73 vjeç. Kam... Më falë, po pse duhet ta thoj zonja pastaj juve, ose më jep zonjë pastaj? Për shumë, të lutëm. Jo, s'ka problem, e kam për letësi komunikimi, s'ka, nuk ka problem. Më thuaj. Kam punuar një 3 vjet e 2 vjet pune. 17 vjet i kam në linje, të kjerët i kam tornitor. Tornitori, sa ka vjetërsi në punës të lutëm? Tornitori? Po. Nuk e di nësë është në profesionet e vështira, një sekund. Po. Sepse kam pasur dikur një përca, jo nuk e kam. Më duke se ky profesion nuk është kategorinë profesionet vështira, por këtë do më duhet ta konfirmoj pak më vonë. Mendoja se kisha një... një moment, lutem. Ska për. Jo, nuk është toni dorë, në ndërëmër. Më do punë e vështira? Një sekund. Sepse ka kaluar shumë kohë. Dhe... A shumë më ndjedhëm, po... Një moment. Një moment, të lutem. Shiko, unë po kontrolloj, nëse se ke problem të ndjekësh dhe pak emisionin, dhe dhe ta ja përgjigje nga ekranit, dhe kërë? Pa tjetër. Dheri sa ta gjesë, sepse në duhet të gjendë një fjalë kyçe për ta gjetur mirë. Edhe do ta kuptosh për që bëtë fjalë për përgjigjen të ndë, dhe kërë? Falenderoj shumë. I kemi telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Jam një qytetar nga Korça. Dhe nuk e dija, mund ta shpreh këtu mendimin tim, jo. Këto ditë qeveria ka ndërmarrë një nismë për njohjen e viteve të pensionit automatikisht përpara viteve të para vitit 1994. Për mungesë, sidomos në kooperativat bujqësore, për mungesë dokumentacioni. Po. Tashim me sa kam dëgjuar,
ajo kërkon për njëjën automatike të këtyre viteve, kërkon për shumë në moshën 18 vjet e lartë. Si është kjo? Do me thënë njën vitet e punës për duke logaritur nga mosha 18 vjet e lartë. Shiko, e pare një kjo vendim nuk ka dalë. Po, me qenë se poshtrohet si konsultim publik, pra ndaj ta shta mund të flasë, po. Ja të ta shpjegoj. E para njërë, nuk ka filluar zbatimi e ndës, ës... Jo, e di, okay. E di, është nisem që po diskutojt e në publik, e para, e dyta, kjo liq, po e quajmë kështu, ose po. Kjo nism, do të ketë efekt për ata të cilët dalin rishtas në pension. Okej. Okay. Dhe s'ka lidhje fare me moshën, do të merret çdo vit i humbur nga mosha ligjore që njihet që është 14 vite në ishkapativat bujqësore. Po. Nuk e kupton? Pra nëse dikush ka punuar në atë moshë dhe nuk është llogaritur për shkak se janë ndjekur në dokumentet ose borderot e asaj kohe, patjetër që me këtë ligj do t'i merren konsiderata a priori. Me atë kërkesën që do të bëjë vetë personi që ndihet tashmë, por më saktë do të publikohet se si do të funksionojë kur kjo të marrjet. Por që me mosh nuk ka lidhje me mosh. Të paktën deri tani mund të ketë më vonë të ndryshojë. Jo, të ndryshojmë. Po, dëgjuam për shemb që folja e Hadoja e tha që në moshën 18 vjet e lart. Mirë, po ata që kanë mbaruar, kanë filluar punë më njëherë mbas mbarimit të shkollës së vjeçare, atyre automatikisht i digjen 3 vite. Një sekond. Prit pak. Okay. Tani, shkruaj pak shpejt se unë jam live. Shiko, më thot dikush që kemi një këtë projektin, po e lexoj dhe të informoj, dakor? Mirë, rrofsh. Po se, shiko, edhe mund të jetë kështu, pastaj nuk bën sens. Po s'bën sens fare. Po, duke ditë, duke marrë në konsiderat faktin që njerëzit në atë kohë dilin jo 14 vite, po. Po lere, di unë se ne kemi punuar. Dilin edhe 10 vite, po kjo është tjetër gjë pastaj. Është tjetër gjë, mirë, po të paktën ajo ishte e njëjtur, që mosha për punë ishte 15 vjet me ligjin e parë. Mosha me ligjin e parë, nëse ta quajmë kështu, ka qenë edhe 14 vite. Po. Një sekond. Do gjej atë projektin që është publik dhe ju them të konfirmuar të saktë, dakor? Do ta lexosh në emision. Po. Po e gjeta tani live, po mundova se tani s'di çfarë të bëjmë përpara. Në të kundërt mesën pastaj. Faleminderit edhe ty për telefonatën. Po e mbajmë edhe shënim, shkoj me tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Alo. Urdhroni, vetëm ulë zërin televizorit, të lutem. Alo, përshëndetje, të lutem. Përshëndetje. Më dëgjon nga telefoni, të lutem. Alo. Po, jo, fike fare, fike me vërtet tani. O zotri. Po e kam fikur. Po se ke fikur. Kam një problem më fare. Ure, fike televizorin ose ule. E. Ua? Po e fikur ja ta fikë fare të shi. Apo ti the e kam fikur, si do e fikësh dy herë? Alo. Urdhëra. Do të rëdujnë. Urdhëra. Jam i këtë parë në fshatat e Malakasës. Për 7 muaj dhe në pension. Po? Kam 2 vitet e punës. Kam një problem me emrin. Po? Në gjatë civile kam gjëvet në gjënel sahar. Dërsa, kur mljoda vitet e punës, dhe sigurimet shëqëlore, më dhe gjelo zemel shaj. Si dhe del? Gjelo zemel shaj. Bera një kërkes. Po ndërko si e kedi? Unë e kam gjëvdet. Kanë thirë shkurt. Bera një kërkes. Po? Të sigurimet dhe jetën me anëve që ishtë punuam kooperativë bujqësore gjëvdet zemel shaj. Dhe më ka ardhur përgjigja pozitive që këtë person e shkëtë person. E zëbë dhe zëneli, zëbë dhe shari, shkurt. Ka se,
Kam haqe do në qojnë për gjukata ka. Me gjas po? Me gjas po, sepse kemi të bëjmë ndryshim të plot të emrit. Ma kupton, por këtë duhet a thot sigurime shoqërore. Ju duhet të shkoni atje dhe të pyesni në rast se kemi të bëjmë me... Vajtat e deka sigurime shoqërore të Mallakasës. Dhe qëfar të thala, ta? Dhe thala të është të fyrë përgjigja pozitive, nuk të që kështë negative. Si pozitive? Po ti zbore kërkes për emër? Ke bërë për vitet e punës? Nuk për emër, kërkes. Ku e bërë kërkes? Kërkesa që ky njeri nuk është delo, po është xhevdet. Dhe çfarë përgjigje të erdhi? Njeri që është xhevdeti, me këtë numër, me këtë emër do të dalë pension. Okej, okay. Nëse ke marrë përgjigjen, çfarë problemi ka pastaj? Po çfarë problemi ka? Me çfarë dëgjoj po bëj një orë po të dëgjoj ti aty gjëra. Jo, po pra po ti e ke marrë përgjigjen pra. Dhe nëse është kështu si më thua ti je në rregull. Do në me aset me kërkesës të sigurimeve të fjerit, para që temë në të sigurimeve të bakit. Dashur, edhe njerë, në rast se ti ke bërë një kërkesë specifike për çështjen e emrit, po, që në dokumentacion të rezulton Xhevo dhe këte ke Xhevahir, dhe të ka ardhur përgjigje që s'ka problem, ne ke në regull, por unë nuk e di qëfar kërkesë ke bërë. Vesë për emrin, në rast. Qëfar shkrove në kërkesë, nëse e mban mund? Morën kartë në identitetit, timen. Morën me një certifikat madje dhe civile, dhe drejtori sigurimeve të balqit. Po përgjigjen që të ka ardhur, e ke aty? E kam po sa ka ashtu unë të vënoj të të se, e kam në një vendi të vënoj. E gjenë një vënd sekret. Shiko, po të ashtu ati ku unë... Ledzoje, si? Si më the, se t'gjova? Qikoja, të qëri se maj men këshun, qikur po e rezoj. Aja thot këshu. Si lan, si se ku që dhe dhe ne që hajnë bas kërkesës që ka berë, rezulton se me këtë emër, bas përdorove mojore e shpaguar, rezulton me emërin që kam të asi. Ok. Në regu. Nëse ke marë përgjigja, s'ke asë si problem bas ne. Dakord? Faleminderit. Faleminderit se s'ka mënyrë tjetër përveç kësaj që ke bërë dhe të ka ardhur përgjigje. Faleminderit, po unë tash ka frikën ti tash. E po se heq dot frikën pa bërë kërkesë. Kërkesën ti e ke bërë? Po kërkesën e bëra dhe nuk kryej. Faleminderit. Faleminderit edhe ty. Faleminderit edhe ty për telefonatën, ikim me tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Urdhra. Në 9 mars 60, kur mund të interesohet njëri, kur mund dalin pension? Si? 9 mars 60. Po sa është, se ndryshon vit pas vitja, jo? Sa vjetë që është tani? I të konë 60, po, i të konë 54 vjetë që mund. I ndëruar, sa vjetë që është tani që të them, sa i ndryshon vit pas vitja për gratë? Jo, nuk e kam për gratë, është për burra. A, për burra, burrat në pension, po thua? O. 65 vjetë. 65, me fjallë. Në në marë 6 letës, mi do ka me bëmë me bëmë me grumu do letët, e? Jo, pas 65-ës. Pas 65-ës, e? Pa tjeder. Keni ko, sepse ka dikush për shumë, që është sot 60 vjeç, dhe mund të vazhdoj të punoj dheri 65 vjeç, kështu që s'ka pse i merë që tani dokumentet. A jashtë 6 leta? A jashtë vitë 6 letë? Aha. Unë me ndova se dhe 60 vjeç. Sa vjeç është tani, o? O zotri, sa vjeç është tani? Bje 60 e... 64. Vitin tjetër del në pension. Vitin tjetër, a? Po, 65. Mendova se dhe 60 vjeç. Ja, ja. Po gjisoj, 65 del prapë. 65, faleminderit. Po, faleminderit ty. I kemi telefonat tjetër, më mëngjesi. Alo, mëngjes, Loti. Urdhëro. Jam i Banova, Tirana. Urdhoni. Edhe, kam kapur një biletë të bingo, të djelën që kaloi. Po. Dhe goglat dhe ram 24 gogla. Unë i kam kapur në biletën time. Po. Dhe që po fatë dhe punojshet e ku kam bletë telebikon, e fashe pa bleshme. Pse dhëtë po kjo pa bleshme, kur unë i kapur 24 gogla. Po, tani këtë ju mëse kam bajtu për vete? Nuk e di, unë i kam qua dhe rësash dje juve. Juve në mësit. Tu më ke çuar mesazhin?
I kam shuar numrin tuaj, numrin Po jo nuk vi mesazhet e këta numër në rrugë. Shiko, ti ja ke dhën biletën personit. Personi që më ma mori biletën mua e gazuar. Atë do të ruaj Elbasanit, Tiranë. Po jo. Gabim. Së di që të them dhe unë, tani. Po së di, ti ja ke dhën tani. Si i bëhet? Jo, më shkova sa aty në punojse, i thash, ka 0-25 numra, 24 numra Google. Dhe unë i kam kapur. Okej. Okay. Mund të drejtosh te zyrat e kompanisë. Unë nuk e di ku janë, po. Mund të shkosh atje, ideja është që pa bilet, mund të shkosh çdo kush pastaj. Po biletën ma morën mua, sa se e ke ta mbleshme. Të punojsh. Ç'të themi ndërruar? Ose shko atje, po atje mund shkoj se cili dhe të pretendoj. Po pa pasur... Kusë e duke kontrol biletën? Po të zyrat e kompanisë. Po e zyrat. Po nuk e di këtë ku janë ndërruar. Dhe po prap nuk e di se sa do të zgjidhet aty problemi, sa kohë ti nuk ke një bilet që vërteton se je fitues. Sa atje mund shkoj se cili, edhe unë mund shkoj, them, kam bërë një bilet dhe ka pa 45 numra. Ku i ke? Si kam. Se konkret aqë në 25 minuta të tha telebingo, dhe unë i kapa në biletën timën e. Gabim që ja ke dhënë. Ose shko dhe njerë të ajo që ta shiti dhe pastaj ta mori. Se s'ka, nuk ka rrug tjetër pastaj. Më kupton? Okej. Okay. Faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër, mirë mëngjes. Tornitorët nuk ishin dhe profesionet e vështira, me qëra fjale, se ma soli dikur si mesaj, besoj që është duke në ndjekur edhe zotria pak më herët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, se ka dobro. Mirë mëngjes, si jeni? Mirë mëngjes, jem një invalid, i grupës parë, nuk kam marë pensionin e koma, ka kalu një marë gjithë sos. E gjitha, qëfar nuk... Kemi një kanal këtu, apër, është mëra shisë, bje si qëra në Shkodrë, ose në Vlorë, në përmytëna. Unë abitëm si merën këta, një kjerën me qeveritartë, kur të nuk bëjnë atë i vëjtëne, vetëm të vjellë njëri. Vërtetë, nuk kemi kazonë plenësh. Na kanë hejtë kazonë plenë, për bëjmë ka 3 vjetë, ka e sushë. Nuk kemi 3 vjetë, nuk ka kazonë plenësh. Si i botë një kjerë, si ne ku do hajmë në invalidës. Kër një kilë damot ka shku i gjellë gjysë, një kilë spetë i gjellë gjysë. Të gjellë gjysë shmimet e nejtë, a i sot nejtë katë një pikë si qëtë vekë. Ka i shise. Faleminderit, ndërruar. Mirë të gjofshin, faleminderit shumë për telefonatën. I kime tjetër, edhe një të fundit për këtë pjesë të dytë. Okej. Okay. Presim, pak në 068-654-639-068-99-00008 në këtë pjesë të dytë. Okej. Okay. Eku. E thami herë, pra që nuk është. Kemi telefonat? Akoma? Pse kështu? Mirë mëngjesi. Alo? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Si tak? Po urdhroni, flisni pak shpejt, ju lutem. Alo. Alo. Po të dëgjon? Po të dëgjoj shumë mirë. Jam ai që pyeta për tornitorët. Unë kam punuar 32 vjet punë, me 17 vjet punë në minier, në tokë. Po do dini me ato të minierës në ruar pension. Të parakoshëm. Unë kam dal, po është një shumë e vogël. Kur keni dal? Kam dalë para 23 vjetës në pension. Okay. Shumë me 170.000 lek në muaj. Pasaj shumë vite sa keni dalë? Po tani sa keni? 170.000 lek. Qa moshe ke? 70 e? Sa the? 73 vjetës. Qiko, po këtë kërkesën për i shurti pensione, ke bërë në i herë?
Kërkesën? Për i llogaritje pensionit, se ndoshta mund të ketë dalë gabim. Jo, jo, nuk e kam bërë. Në Elbenia ke një mundësi për të bërë një ju dhe çdo pensionist që ka pretendime. Dhe mund të bëj kërkesë për i llogaritje pensioni. Ka ndodhur në shumë raste, i kanë bërë dhe publike njerëzit, kur pas kësaj kërkese, po. Ka rezultuar që i ka dalë gabim dhe ata kanë marrë lekët e brapambetura. Më këto, kështu që mund ta bëni edhe ju këtë gjë, se ndoshta jemi në kushtet e të njëjtit gabim që mund t'jetë bërë. Si quhet kjo, rimbursim? Jo, rishqyrtim ose rillogaritje pensioni. Bëhet në Elbeni ajo dhe për disa ditë vjen përgjigje. Okej, okay, faleminderit. Të lutem, faleminderit edhe ty. Gjithashtu mirë. Edhe një tjetër e fundit për këtë pjesë të dytë. Alo, mirëmëngjes. Alo. Po, unë të thënia. Mirëmëngjes, flisni. Mirëmëngjes, po. Mirëmëngjes. Kam dalë pension para një viti, para 2 vjetësh. Më kanë humbë 1 vit e 8 muaj në kooperativë, si nuk i ka qenë kooperativë bujqësore, fshati ku jam kanë unë, nuk i ka qenë fare. A përfitoj me këtë ligjë, a se përfitoj? Jo, kjo ligjë është për ata që do të dalin në pension, jo për ata që kanë plotësuar moshën. Për ne se kena plotësuar moshën, si jo. Keve për humbë në rase? Me gjyqë. Po, s'ka rrugë tjetër vetë me gjyqë. Jo, i ndërruar. Na falë, përshetim. Asgjë, nuk më shqetësove. Shkojmë publicitet, kthehemi pas pak në pjesën e tretë programit, mos u largoni, kthehemi shpejt. Kthehemi në studio në pjesën e tretë të programit, vjen komunikimi me ju për orën 7:15 minuta në 0688 60 54 639 dhe 0688 99 00 008. Kemi telefonat? Mirëmëngjesi. Kemi? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, si je? Mirë. Klodi je? Jo. Klodi Kara je? Klodi po. Klodi, eh? Po. E gjete. Jam, a ka më si diçka? Më thuaj, zotri. Jam Zenel Zakan nga Fushkruja. Jam invalid, i grupit dytë. Invalid pune. Po. Nuk um ka 21 vjet, nuk um kanë dhënë shtesën e pensionit. Cila shtesë, zotri? Morëm një shtesë të shtemi në tetor, shtesë pensioni që kanë shtu gjithë. Po, cilën shtesë? Nuk më kanë dhënë. Po çfarë shtese i ndërruasën? Nuk ditë këtë. Po çfarë shtese, si është kjo shtesa? Kanë bënë një shtesë si pensioni kur? I kanë bënë shtesën e në invaliditetit. Kur e kanë bërë? Në tetor. Po ju nga, në një tetor. Nga paguani ju nga sigurime shoqërore apo nga bashkia? Ene nga sigurime shoqënore, ene nga bashkia, të dyja. Shiko. Indeksimi 4.1% i pensioneve të pleqërisë dhe të invaliditetit është dhënë për të gjitha, askush nuk ka pasur probleme te kjo gjëja. Po e kanë marrë gjithë. Po dhe ti e ke marrë patjetër. Nuk e kam marrë, kam marrë vetëm pagën që marrë 175.000 e ne nuk kam marrë tjetër. Po ti më thua marrë 2, tani sa paga merrti? Unë marë, jam invalid i verbër. Po pra po, më thej që paguash edhe nga sigurime shoqërore dhe nga bashkia, si është kjo? Po marë e ne pensionin, po marë e ne invaliditetin. Qëfar pensioni? Marë pension të qërije. Po, sa e ke pensioni? Pensionin e 178.000 lekë. Po, pagesën e invaliditetit? Pagesa invaliditetit i 175.000 lek marë ka 3 vjetë. E në pyta për shtese, për shtese më thonë, a o tha, a që di me tek në këto, kjo qeveri si është. Jo, inderuar. Çdo person që trajtohet me pagesë nga sigurime shoqërore ka marë 4.1%. Nuk ka shansë. Po, e ka marë nga pensioni, po shtesën në invaliditetit tjetë. Ah, bravo, po sepse atë e merë nga bashkia, pra nuk ka nga bashkia. Në bashki? Po jo, pra po nuk, edhe njërë, pra ta që trajtohet... Bashkia ka putë që të si ka marë ka 3 vjetë, nuk e ka putë shtesën. Po nuk e përfiton shtesën, sepse paguash nga bashkia të kjo e dyta.
Atë që paguash nga sigurime shoqërore, pension e pleqërisë ke marr, vetëm atë të përfiton ti zotëri. Po, të tjerit e kanë marrë edhe nga bashkia shtesën e invaliditetit. Shtesën mund ta marr nuk 4.1% që nuk ka lidhje me pagesat e bashkive të nderuar. Po, dakord. Dakord, ata s'ka e kanë marrë shtesën e pensionit, po shtesën e invaliditetit nuk e kanë marrë. Sepse paguash nga bashkia pra. Po nga bashkia e vetëm fjalën po. Nuk e merr më ndëruar, edhe një herë dëgjoj. Kam marrë nga bashkia invaliditetin e kam marrë. Dëgjoj pak. Nga bashkia. Dëgjoj pak. Shtesën e invaliditetit nuk e kam marrë. Do më dëgjosh tani? Po. Indeksimet që bëhen për pensionet janë për të gjitha kategoritë e pensionistëve dhe invalidëve që paguhen nga sigurime shoqërore. Ata të cilët marrin pagesë invaliditetin nga bashkitë nuk futen te kjo skema sepse nuk është vendimi bashkive, por është vendimi i Institutit Sigurimeve. Kështu që nuk ka shtesë për invalidët që paguhen nga bashkitë, sepse duhet ta marrë bashkia si vend. Nuk ka shtesë për invalidët? Për invalidët që paguhen nga bashkitë absolutisht jo. Po i kanë marrë tirit. Asnjë nuk ka marrë nga bashkia. Ndoshta ata marrin trajtojnë me pagesë invaliditeti nga sigurime shoqërore. Nëse je invalid dhe merr pagesë invaliditeti nga sigurime shoqërore, atëherë po. Po nga sigurime shoqërore paguhem unë, nga sigurime shoqërore. Nga sigurime shoqërore, nga sigurime shoqërore e ke marr atë të pensionit të nderuar. Të lutem mos shpenzojmë kohën e të tjerëve. Faleminderit për telefonatën. Iki me tjetër. Alo, përshëndetje. Po jo, pra se janë dy vendime të ndryshme. Ti thua tani pse? Së di, po marr një shembull. Që sido që ta marr prap nuk shkon po. Pse njëri e ka rrogun më të lartë se sa tjetri thua ti? Po tani. Alo, mirëmëngjesi. Uleni zërin e televizorit, ju lutem, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Urdhra. Si bëhet për këto vitet e humbura që ne që kemi dalë pension? Ne kanë lirë. Mos e le derën hapur. Po çati bëhet? Çdo ditë çati bësh më vlaç. Shikoj, ky vendimi që ka dalë për këto vite është për ata të cilët dalin në pension, jo për ata të cilët kanë dalë. Po pra, po un kam gruan këtu tani për 120.000 lekë pension amerikan, humbur një 7 vjet kooperativë para 94-s. Ne nuk e përfiton me anë të këtij ndryshimi që është. Po. Jo, se kuptoj se si bën këto ligje, kush i bën këto ligje. Po kështu ka ndodhur gjithmonë me ligjet, nuk kanë fuqi prapa vepruese. Po pra, po se këta që na përvajsojnë atje, ata janë çfarë them, ata janë mos më keq, ata janë ku tre çameti, jo? Ata janë droga gjin, janë çfarë them, ata dalin pa domani mota të rada. Po, domani të them se këta vada. Të lutem tani, e para njëherë ke zonjën aty, e dyta ke dhe një publik që na ndjek. Kujdes me fjalët. Nuk jemi te kafja e Remës. Iki me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Urdhëroni. Flisni zonjë. Alo. Do flisni apo jo? Alo? Urdhëro zonj. Alo? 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 Lodi? Lodi? Alo? O yll, do flasësh? Zonj. Alo. Po të dëgjoj, të dëgjoj. Si t'ja them që e dëgjoj? Alo. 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 Klodi. Po urdhëro, shpirt, urdhëro. Alo, Klodi. Po urdhëro. Alo, Klodi. Alo, Klodi. Duke që ka një problem, po nëse thua vetëm alo, Klodi, nuk kuptohemi, urdhëro, fol. Alo. Alo. Na çmonte, urdhëro. Jam një zonjë nga Korça. O zot, shqyr. Urdhëro. Ule zërin e televizorit, lutem. Thuaj burrit ta ul zërin e televizorit.
dalën në pension. Ule zërin e televizorit o yll. E kam mbyllur televizorin. Fikë fare. A dalën në pension? Aha. Në vitin 2012. Okej. Po, në 99 kam dalën në kemp të pjeshëm. Bukur. Në 2005 kam dalën në kemp të plotë. Po pse mi thua kështu? Në peshin gjisej 33 vjetë, 23 vjetë të mundë. Okej. Po. Ashi, në sigurime shoqërore, më kam dalën vetëm 28 vjetë të mundë. Qarë në vëzimi më njëkni? Qarë më njëkni? Me sa ke dalë? Me sa vite ke dalë, bra? Zonjë. O zonjë, do flisni apo jo? Ja, nuk nga të gjënë zonja. Duhet të ndërpresim. Më vjen shumë keqë, po mundohet të nga marrësht në një moment tjetër, pasi të regulloshe dhe telefoni, se... Alo, përshëndetje. Zonjë, një njëtë që bërë. Njëtë. Tasë nga Vlora. Uje, qapër mirje. Mirje, zjeti. Si të kam? Mirë, mirë. Ore, pash dhja të procesën, po sikur, po di nuk e kuptoj me të procesën që të blokosh të komplet dhe gjithë Shqipërin, rrugët e Shqipërisë, ka halë e njëri ju. I ka ndodhur një vdekje, ka një të keqësi në spital për të vdekur, po shkjo e ditë qarë, e ditë qarë shkjo blokimi rrugëve, që është luftë civile. Po që luftë civile, tani ndodhë për ditë në Francë, luftë civile. Po hatani mos e egzageroj, me gjithë. Jo, jo, kjo ndikon, ta themu me që një tërë, kjo ndikon luftë civile, që do të thoshti? Pse? Ti e 4-5 vëllezër, në farë pak, i e 4 vëllezër, i e me temperament, përshume që ke një rritë të murë, keqë, në darin ty 5 vetat, karama, kratua, ose kush dojnë ata, edhe i që në trima blokon rrugën, qa do bështi? Qa do bështi me temperamentin tënë? Okej. I fu hapë rrugën, a i se hapë, ti do atarosh, do të rëmbesh vetër, në levën, do të shash trupë se se kam një rrëtë të mund, keqë. Jo, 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 dhjë ndodhi një, ishte një gjallë, gjikam e hapën rrugën, që të ishin zënë, të ishin bërë gjatë. Pa ndaj se muna, e kam nga bime këto, kjo pësi punë, që punë e filmi shte të rëfime. Gabim për juve, gabim për mirë për një kategori tjetër, tani si të ndajmë në këto? Jo, jo. Sirenës, duhet të zinë në rrugët, ja, ja, po jynë, rrëve, unë e kuptoj këtë se ka jurë rrështë, se në fillim në të shtatën, jurin që rruga rrështë e vile, vetën që u futë aji, që ka dhevur, aji ministri, që e pushoj këtë punë. Mos i abim për masa më të më dhaja nga sa është, ama. Mirë, dakord. Mendoju, mendoju. Mirë, mirë, dakord, mirë, jo, të të drejtë, po është një diska do me ndajke. Luftë civile, dishtë do të luftë civile, edhe morë. Po jo të zonë rrugët. Mos e silë dhe mundje këtë luftën civile, se. Aman. Jo, jo, nuk e shikojnë nërëmë, jo, nuk e asu, nuk e për të ato e asu. Po... Së është e rënda jo, pas taj. Qeveria qëtë duhet të djetë me qëtë, me asu, me e logikshme. Pa ndaj se muna. Falenderoj shumë, Indro. Mendova do kishte ndonjë problem tënd, kështu që do shqetësonte. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si kalova? Mirë, si jeni? Kemi bërë një aplikim në kadastër para një viti dhe nuk na kanë kthyer akoma përgjigje, na ndihmon dot. Aplikim për çfarë? Për legalizim të një shtëpie. Ku? Në Vlorë. Në Vlorë, po. Nga dialekti. Nëse ke një dokument që mund të manisësh, e shojmë. Ta njësë me foto në Instagram ose në WhatsApp. Ku ta keni më kollaj? Oke, shumë falim dhe. Të lutan, falim dhe juve. Ikime telefonat tjetër, mi mëgjes. Alo? Alo? Mi mëgjes. Të lutem, mu lezërin e televizorit të dashur. Po, alo? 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 Alo, Klodi? Alo. Po duhet të ulësh zërin e televizorit që do të përgjigjem, e dashur. Po, po e kam ulur fare. Alo? Po. Alo, Klodi. O zonj, të lutem, a ka mundësi mos më thuash më alo dhe Klodi, të lutem. Vazhdo fol. Faleminderit. Po se më more një herë dhe prandaj ta mbyllëm, urdhë. Faleminderit.
Tani unë dua të di, në vitin që vjen, unë mosh 61 vjeqe dhe dua të dal pension. Po unë jetoj në Itali, si funksionon, që mund bërë tani, nuk e di. Nuk ka asilë problemi, zoj. Aplikimi i parë bëhet në Jelbenja, okay. Dhe ju e boni nga aty, dhe pastaj pjesa e dytë e aplikimit është duke dorëzuar dokumentet në sigurime shoqërore, dokumente fizike që ke, me post që mund t'i bëj çdo kush që mund të keni këtu në Shqipëri. Okej, okay, faleminderit shumë. Nuk duhet të jeni fizikisht? Ona, po. Nuk është nevojë që ti jesh fizikisht këtu, por vetëm në rast se do keni problem pastaj për mos llogaritjen në ndonjë periudhë të caktuar pune, por që kjo mbetet për tu parë, s'mund ta them tani. Okej, okay, faleminderit. Mirë, faleminderit e ty, dashur. Gjithë të mirat, mirë dëgjofshim. Me telefonat tjetër, përshëndetje. Përshëndetje, lodi si jeni. Mirë si jeni jo. I kam sënë pardije për para të kooperativën në Gëmra Qokë. Bërë shumë që më more, nuk është në pjesën e ish kooperativa bujësore që zgjidhet pa që nevoja për të shkuar në gjykë, kështu që çdo person që ka probleme në këtë ish kooperativë bujësore do t'i drejtohet gjykatës. Faleminderit. Të lutem. Dhe kam dhe një aplikim të zyrtarit drakt, pas që ju kërkoj ndjesë, nuk e kam parë. Ku e kemi? Ma thua emrin? Të mesengjeri. Emrin të lutem. E kam të disë në drita zyshtaj. Po, e kam përcjell, po e kam përcjell, zonjë, edhe për spërgjien, Xhevdet Daka. Po. Po, për kalimin për legalizim në Lushnjën në 2023-in, po. Po, 2023-in. Po, zonjë, e kemi përcjell. Projekt të përgjigjen. Aty do t'ju shkruaj. Do të marrni një mirë, pas një javë. Okej, okay, faleminderit. S'ka problem, në momentin që ju mund merrni kur të doni, në momentin që vjen përgjigja unë ju kontaktoj aty, kështu që pa merak. Faleminderit. Faleminderit. Ditë mbar, zonjë. Tjetër telefonat, mirë mëgjes. Alo. Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Urdhëra. Lodi, desha me të pyte, i kam do vite punët në Itali, po kënena nështë asë së mbonë 15 vite punët, aqë sa kam, am logaritën? Po. Po, e? Po. E më falë pak, të shikur përfituat kjo, në që amboshet logaritët të kjo e kooperativës? 14, 16. Do ta konfirmojmë nesër këtë interuar. Ah. Mirë. Nëse bëhet fjalë për ligjin e ri, ndërsa aktualisht është nga 14 vjeç. Kam kohë, e dal edhe një 3 vjet po. Do ta sqarojmë nesër, dakor? Ne dimë fjalë para prake. Do ta sqarojmë nesër. Mirë, pa, se për këtë tasën fjalë, ndoshta se bën 15 vite po vjen atë. Ku dimë të vaje ashtu po. Ka problem. Fakti që është marrë veshja të llogaritë edhe pjesa tjetër, kështu që Faleminderit. Faleminderit ty për telefonatën. Ditë bukur, ikim me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Shëndetje Klodi. Shëndetje. Nga Golemi i Lushnjës u flas. Po. Ka dalë grua pension po bën 4 vjet, po i mungon 7 vite punë. Edhe nuk ekzistojnë. Tash si shalli. Unë kam edhe të paralizuar, domethënë kam me. Po nëse nuk ekzistojnë, bën 4 vjet e paralizuar, domethënë ka ikë 90% e trurit. E kuptova, ku ka punuar në këtë periudhë që nuk i llogaritet? Ajo ka punuar në kooperativë, domethënë Gramsh Golem, atje në Gramsh kur qeshën se kanë qenë zë teknikë, atëherë u dashuruam atje, mora në Golem ka punuar ca vite, edhe kanë humbur nuk i gjinën. Me gjyqi dashur. Po sigurisht shumë duke sigur tha ai që nuk do ashtu, po çajën to para 94 së Klodi që tha ai për vite të punës ta që nuk do njihen. Është për ata që nuk kanë dalë akoma në pension. E, për i nuk është 7 vjetër, unë e kam dhe paralizur, shumë për bënja 4 vjetë që për hadin janë në ide, dhe lave të shplave të gatë, po pra. Po kështu, në këto sociale, nuk me edhe pension sociale. A është më, pension sociale është 70 vjetë? Po. Ashtu, e? Po. Këtë që në zërë i tata, hajë miru pak. A, bë kujtë, që më kujtove me këtë shprejë. Hajë. Falinderit, falinderit shumë. Pun marë. Gjithë të mirat indeluar. Kalu me telefonat tjetër, mëgjesi. Alo, është laguar. Mirë, e presim ne. Tjetër. Alo. Mëgjesi. Mëgjesi, dashur. Klodi kanë? Klodi janë. Klodi kanë një problem këto. Burin e kanë një valdit. Dë gjonë? Po. Edhe mota i në bushë 65 vjetë. Mhm. Një po kanë gullur kemë që unë duhet të marë pensionin sot dhe joj
invaliditetin. Në, shiko, nëse është invalid i përhershëm ka të drejtë të zgjedh. I përhershëm. Nëse është i përhershëm ka të drejtë të zgjedh. Asu. Po dëgjoj tani ka mund, tash un kam këtë hall që un kam me kujdestarin e atij. A do të humbësh pastaj? E pra. Prandaj se mund dëgjore burr, mirë keni këtu. Mirë atë. Po pse po çka ai që këmbgul? Po kam hall sot se ja kam shumë privilegj sot pensioni se sa. Po tani se di sa merrni të dy bashkë aktualisht. Marim 270.000 lekë. Të dy? Të dy. Sa vite pun ka zotëria? Kam mbi 30 vjetë. Ku ka punuar? Po, kote fundit ka qenë biznesmen. Kemi pas një biznes. Po, po, është deklarua me pag minimale, po? Po, po. Shiko, në çdo rast, mendoj, pastaj zgjidhja është juaj, nuk besoj që do t'i dalë në një pension aq sa keni aktualisht të dy. Po shiko, ka një problem pastaj që po mbajtë pensionin, nuk e kthen më invaliditetin. Aty e ke zotrin. Për momentin po flej, po. Kur të zgjohet, t'ia mbushim mendjen bashk. Un po un nuk e ndryshoj jo, po le sa thotë ai. Ai bukur fare. Do të them nuk po u do të jam invaliditeti ai. E kjo kujdesaria ime dhe pensioni po merr do të them. Mirë, nëse do të duhet ndihma ime jam këtu. Mirë, të uroj shëndet gjithë të mira. Faleminderit për sharrimin. Okej, okay, faleminderit aty. Presim telefonat tjetër. Mëngjesi. Mëngjesi. Po. Alo. Urdhëro. Jam një zonjë nga Gjermania, klas. Po. Unë kam mbushur moshën për pension, ama unë nuk e di, jam 63 vjeqe, dhe nuk e di se kur dilëshe në pension. Uh-huh. Edhe tani unë pram aplikuar njërzit e mi, ati që ndodhen në Shqipëri, kanë aplikuar për pension. Po unë kam punu në kombinat. Po? Në përpara. Nja 10 punë kam. Si mund të si mund dohet me i plotësu ato vitet se tonë jo 15 jo se nuk di si mund të veproj. Zonë, sa vite keni? Sa vite keni ju? Unë kam punu një 10 kam punu në kombinatin tekstil. Po jo, jo brënda në kombinat. Cili është problemi, po, Dani? Nuk thash ku keni punuar, për cili është problemi juaj? Problemi im është që unë dua si mund të aplikoj una për pensionin, se unë nuk i kam vite të gjitha. Kam edhe në Vlorë ca vite pune, po si mund t'i marë si të aplikoj. Me kërkes në Jelbenia, zoj, vetëm, s'ka mënyrë tjetër. Aha. Vetëm në Jelbenia. Mm-hmm. Po në qëse nuk në njëfen ato. Në rase, po mi, pastaj, në rase nuk logariten, pastaj, në rase nuk logariten. Si mund t'a bëjmë? Atë po ju shpjegojnë. Në rase nuk ju logariten, e para do t'ju jebet arsye pse nuk ju logaritet. Aha. Tjetra pastaj, ka mënyra për ta zgjidhur, përmes gjykatës, përmes pagesave të kontributeve vullnetare, varet se çfarë periudhe nuk të llogaritet dhe sa vite janë, dhe sa ja vlen për të gjetur me gjysh. Ashtu. Ama paguhen ato. Patjetër që po. Okej. Okay. Dhe si do thoni ju në Gjermani tschüss apo nuk është kështu? Tschüss. Okej. Okay. Auf Wiedersehen. Si? Ich bin Claudi. edhe këtë fjali që dija unë t'i e mbyllë tani, ç'të them. Edhe këtë dhe ikim në publicitet. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes ose Klodi. Mirëmëngjes. Si e kalove, si e çove? Si jeni ju? Në jo, deshe të bëj një pytje të lutem. Më thuaj. Kam bërë një shkiqë në 2014 në rreve Rushbull, në komunën Rushbull, edhe kam bërë aplikimin në 2021. Aha. Edhe mje po
nuk më ka ardhur asnjë përgjigje, kam paguar vetëm detyrimet e para, po s'm kam bërë as madje as gjë fare, vetëm e kam me dokumente me të gjitha që kam bërë pagesën. Po, okay, domethënë nuk kanë ardhur për të bërë madjes. Jo, nuk më kanë ardhur. Ke aplikuar pra për legalizim? Po, kam aplikuar në 2021-shin. Duhet më sjellësh ato dokumente që ke aplikuar, nderuar që ta shoh. Shumë faleminderit. Të lutem, edhe ju falenderoj. Publicitet, vim pas pak në pjesën e fundit, mos u largoni. Kthehemi në studio në pjesën e 4 dhe të fundit të programit me telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Më fal që u shqetësoj. Desha të bëj një pyetje. Po, më thuaj. Kam punuar në kooperativën mbretësore nga 78-a deri në 92-shin. Dhe kam bërë deri kontributet edhe 6 vite tjera se unë jam nga Burrelli. Mi po, nuk më dalin fare ka vite që kom punu në kooperativë bujqësore. Unë mbush në shkurti në vitit tjetër, mbush 62 vjeç. Qëfar dhe dhe përri? Qiko, e para ju dilin 65 në pension? Po. E dyta, ty nuk të logaritën në një periud, apo qëfar? Jo, nuk, këta vite që kom punu në kooperativë, thonë nuk dalin fare. Atere, duke që se ju 62 bën një vitin tjetër, po, besoj që ju kap edhe kjo pjesa e këtij ligjit që po, do të hynë fuqi. Po. Dhe do t'ju njihen. Pra, duke qenë se keni rreth 4 vite kohë, po themi. Po. Deri kur të dilin në pension, mos bëni as i veprim që të tipit për ta çuar në gjyq. Kuptoj. Çështjen apo diku tjetër, sepse me gjasë dhe patjetër se ajo është periudhë goxha e konsiderueshme. Do t'ju njihet përmes këtij vendimi që do të dalë. Më kupton? Shumë faleminderit. Asgjë fare, të lutem. Faleminderit juve. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Na mirëmëngjes. Mirëmëngjes e dashur. Klodi, përshëndetje. Dua të pyes për pensionin. Në janar mbus 61 vjet, dhe sa muaj më të shtohet? 10. 10 muaj. Po. Në nëntor. Po, sa vite punë më duan? Minimumi 15, dhe sa më shumë të kesh, pastaj jash më mirë për ty. Jo, kam 35 vite po, sa është ajo që... Qiko, maksimali është 30, diku 38 e pak muajnë, mos ga bëj? Po? Por, me gjitha të nuk është se ka ndonjë diferencë me 35 dhe 38. Nuk ka ndonjë diferencë po, të madhe që... A, pastaj që po... është të dëshire, ha? Dhe mundësie, më po, shumë se sa dëshire. Po, po asistenca logaritet në vite? Po, logaritet dhe asistenca. O, Klodi, ne dolëm dhe me 80% nja 20, po ato logaritën? Për këtë do më duhet të pyëzoj, dhe nesër ju këthe përgjigje. Ok, falemderit. Mirë, falemderit juve. Kalosh një ditë të bukur. Shumë falemderit. Sepse mund të njëtë pjesërisht, ajo ka një përcaktim, por nuk duhet të spekuloj të kjo gjëja, që t'ja u japë të sakt. Falemderit. Okay, falemderit, mirë pa. Gjithë të mirat, telefonata tjetër, mirë mëngjes. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Alo. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ndeshëm po, më dëgjo nga telefoni, zonjë, të lutem. Ule zërin e televizorit, se nuk të duhet. Ora? Ule një zërin e televizorit. Ule zërin e televizorit. Ule në zero, se më pengon, të lutem. Po, okej, okay, përshëndet. Po. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe njëherë. Interesohem për aplikim e shpijave, kam për regjimin e shpijës, kam bërë këtë lekët, kam vitet sa, shkoj interesohem në lënë të letë gosën, shkoj në tje, prapës në e për bëgjigje, ku të ta mojmë të aplikim e shpijës? Ta një për qa ke aplikuar, për legalizim apo certifikat pronësie, se janë dy gjërat ndryshme? Urdo? Për qëfar ke aplikuar, thënë, se janë dy gjërat ndryshme? Certifikat pronësie apo legalizim? Ja, ma të aplikim e shpijës. I ka paguaj në kartë aplikimi shpis, më bërë paguaj në online, paguaj në 100 lek, edhe i kam dërzu atje letrën në post, ma i kam cu atje në online, të ka rastra, edhe së kam dojnë në të tapin e shpis. Ke dokumentin aplikimit? Po. Mundohu të manisësh dhe të ashojmë. Urdo? Mundohu një të manisë një mua, them dhe të ashojmë. E në faktë që unë ke kam gozë, di bëjt e gozë, i ka cu faktikisht ka rëshiva, okay. I ka që gosë me ato, që janë ato, nuk e di unë me... Nuk më vesh me to, unë, dhe më dojnë që ka që gosë aty, s'ne ka gosë dhe përgjigje. Më nisi dokumen... Të këtë atë rëma, më nisi dokumentin që keni aplikuar, zonjë, edhe ta shojnë. Ok, me këtë numër të nisë dokumentët. Thuaj vajzës e nisë veta jo. E me këtë numër? Po.
Okej, faleminderit. Zotash shpërbleft. Zotash shpërbleft, zotash shpërbleft. Faleminderit. Asi fare, asi s'kam bërë asgjë deri tani, kështu që. Telefonata mi mëngjesi. Mi mëngjesi, Klodi. Klodi, më fal. S'ka gjë, jo. Mi mëngjesi. Unë jam një zonjë, dua dhe një vit të dalë në pension, po shoqëroj një vajzë të sëmurë. Nashti, a lejohet shoqërimi pas pensionit? Jo. Më thëmë vetëm pensioni, nuk merë shoqërimi? Jo, zonjë. Po që ne? Po kur dhe ta shoqërimi? Kur dhe ta shoroj qëroj këtë fëmi të sëmurë? Kështu funksionon, zonjë. Mirë, falem dhe... Falem dhe i tjume, dhe shoqë. Në gjithë të mire. Falem dhe i për telefonatë. Ne, sakt. Mirë mëgjesë telefonatë atjetër? Përshëndetje. Klodi, të lutem. Po. Desha të them që për pensionistët, shumë ka dhe shumë shëtët e mija edhe në lagje, edhe kur vema në tek mjeku që vizitojme për romatismën, doam të bëjmë dhe këtë dezinfektin e kockave dhe bëhet në poliklinika qëndore. Po. Aty ka po bën gati gjashtë muaj shpak, po më shumë që nuk punon aparatura. Kemi vajtë të disa erë, kemi bëjtu dhe nuk punon aparatura. Ku? Aparatura aty ka qënë, dhe unë para dy vitës e kam bërë, dhe le që du të prejtë 2-3 muaj, që të tri rada, kur shkona të që të bësh dekësëm, atë nuk gjitha të një rinë, mund të një 2 apo 3 gra. Ku ndodhë kjo zonjë? Do dhe tamë, edhe rada që mbahaj, atë nuk ka një zë, a pusin kotë me këto muaj që në ishtu shu, po ka 6 muaj që nuk punon fare. Ku, në cilën poliklinikë? Poliklinika qëndrore këtu në Vlaçet. A qëndrore. U po, javën e kaluar kemi përcjellë. Na ka marrë dikush tjetër, nuk e di nëse ju apo një tjetër. Na mori për një ditë problem dhe kemi përcjellë në institucion këtu. Madje kam çuar vetë. Po, jo, unë nuk e kam marrë këtu. Po çrësi ka, rësi ka që e kemi përcjellë dhe të shohim se çfarë përgjigje apo reagimi do ketë. Po. Në disa shoqe kemi bërë, kemi marrë telefon prapa ta. E qartë. Kemi kërkuar edhe shefin e shërbimit aty, po nuk na nxjerr njerëj. Ju kemi thënë që pojnë se të shërbimi si që është tek disa klasifikimi. Do të ndjekim edhe neve, zonjë. Urdro? Do të ndjekim edhe neve. Shumë falemderit. Asgjë fare. Shumë falemderit. Ashtë pojnë pensionistë që vëbën pa muaj në qdo vitë për deksë, se nuk bëjnë do të analizat. Nuk bëjnë do të mjekimi, po vëzë bëjnë do këtë deksëm. Oke. Pa tjetër, thashe kam përcjellë që javën e kaluar dhe kam përcjellë vetë madje. Faleminderit. Të lutem, juve faleminderit. Ditë bukur. Shkojmë telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Urdo? Klodi? Klodi? Përshëndetje në ratë parë. Përshëndetje. Dhe gjo, jam nga Prespa. Nga Prespa? Po. Së më kishtë e marrë një nga Prespa. Nga Zaroshka. Më kupton të ashi? Të dëgjoj. Me. Kishtë një ushtar nga Kruja, një Karaj. A filluat ju me këto tani? Iki me telefonat tjetër. Fation. Po. Karaj kanë gjithë Shqipërinë. Këtu e gjetët gjeni shokët. Mirë mëngjes telefonata. Alo. Uleni zërin televizorit ju lutem. Alo. Po pra shoku shtrije. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Urdhëro. Alo. Urdhëro. Klodi? Klodi jam. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes ju. Jo, kemi një problem me tokat në Klodi, s'ka marrë certifikatën e pronësisë. Mhm. Kur keni aplikuar, zë? Oho, 10 vjet deri në nonës. Sa? S'kam tokë, se ne jemi tarë, të jemi në Alushnja dhe s'na i kanë sjellë fare. Tani s'ke tokë apo s'ke letra? Sa mizyrë, nuk na japin, unë i kam bërë dokumentet të gjitha. Zonjë? Po. Nuk e tokë, apo nuk e letra për tokën? I kam letrat e tokës, 1 hektar tokë, i kam borë që të gjitha, komplet në bashkijem, ka ashtë përgjigja, edhe vete atje dhe nuk mi japin përgjigje fare, në online, bo në kërkes, krymë ministrin tira, ma këtën përgjigjen, vete nuk mi japin përgjigje. U të zili gjithot. Po duhet të më nisësh dokumentin që ka aplikuar që ta ndjekim zonjë. Atë që kam aplikuar për në Tiranë? Po. Po ku ta nisëm? Ky është problem. Po se di këto rrjete sociale i përdor apo jo?
Messenger, flet me motrat me vëllezrit. Jo me Instagram. Instagram? Po. Bravo, nëna. Ma nisë aty Klodi Karaja mund. Më bëj edhe follow aty që do ta kthej edhe unë. Në Instagram, e? Po. Ta zjen foto unë dhe ta sjell, e? Po, kështu i bje. Klodi, ta kam të gjithë me nëna se kam 30 vjetë këtu. O shpirt, ma nisë aty... Kemi arë nda i fshat në të besoj, të besoj, po s'ka lidhje kjo nga kja arë. Jo, nuk është kjo arsye, po ma nisa të foto në aplikimit dhe ta shoj. Po. Mirull. Haq, miru pashtë. Për qafoj shumë. Në gjithë të mira dhe ty. Iki me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Klodi, mirëmëngjes. Urdhëro. Si kalove? Si jeni? Dhe më vjen po të pyes kam shkruar. E di zonë, po nuk të kthej përgjigje se ka marr akoma përgjigje. Është në shqyrtim, ka ardhur në Tiranë kërkesa. Po, dhe akoma. Sepse është duke u shqyrtuar këtu. Mund të shkojë edhe pak ditë, po shpresoj brenda kësaj jave ta kemi serin. Sepse ka ardhur te kempi Eprora ajo si dosje. Po të vetë njëru në kempi Eprora. Jo. Vetë Eprora. Jo, zonë. Është këtu ajo, kështu që skepse mundohesh për një gjë që po ndjekun. Mirë, shumë faleminderit. Nga që po me rak, ndoshta të kërkoj ndjes që të shkruaj të bezdisë. Nuk bezdisë në fare unë nga jo, po thjesht i mbaj aty pa përgjigje mesaje, që në momentin kur të më vi përgjigja mua t'ja u kthej. Bravo, shumë faleminderit. Po asgjë fare, që faleminderit. Po ato dhe për Bebelin, si dali në saj qupe morë birë, po sartë të bësh e keqa s'ka fumë. E di, zonjë di. Mirë, shumë falënderit. Gjithë të mirë, dhe juve. Falënderit juve. Shko me telefonat tjetër, mi mëgjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si jemi. Mirë. Pyes për diçka të lutem. Po. Që jam te i bërë konfuz, kam babajn që nuk ka dalë akoma në pension, po si me pension suplementar. Po. Dhe për të marrë pensionin që... Në drejtën e mirit tonë nuk dalin vitet e punës. Ne nuk kemi hapur asë për qëtë gjysore asë gjë. Nuk i dalin vitet e punës? Jo, nuk i dalin. Në disa sektore sepse janë djegur dosje dhe se marrin tjetë në vënda ti, ose në vënd dikuj tjetër. Okej. Okay. Dhe nuk është se jam informuar shumë me këto ligje, sepse ne kemi vendosur të marrin tësë pension suplementar, por duhet pyesja, ligji ka fuqi dhe prapa dhe për parave këtose. Kur është në të mjetë e qytetarit, më zgabohet, ma e sa njohë dhe unë ligjin. Por duhet pyesja, e ka babajnë tim këtë ligjë, se nuk është se thjesht vetëm qaj të gjova e ka pa... Jo, në rrugë, sepse ligjin nuk ka fuqi prapa dhe këtose. Që do të thotë, për shumë, po marrë një krasim. Në 2014 dhe pas 2014, pas 2014, të gjitha ata që kanë dalë pension pas kësaj periudhe, u llogaritet të gjithë koha e punës dhe kontributit, edhe 40 vjet. Ndërsa ata që kanë dalë përpara 2014, nuk u llogaritet kjo, por me ndryshimin pas 2014, nuk është se u kthye edhe këtyre periudha e munguar. Që do të thotë, gjithë ata që kanë plotësuar moshën e pensionit, aktualisht, nuk i ndihmon ky ligj për të gjetur ato vitet. Më kupton? Po të kuptoj, është absurde dhe për mua do të ishte mirë që të njihej, sepse shumica e kanë, do më thënë, ata që kanë më shumë probleme janë më në masë në numër se sa këta që përfitojnë. Të kuptoj, të lutem, ja vetëm një moment, të lutem. Po pa tjetër. Ligja, më sakt, kur është në dëmë të qytetarit, ligja nuk ka fuqi për prapa dhe për para dhe pruse. Kurse kur është të përmi, në më thënë taj, bëjnë ligjet dhe i shkelin se unë të të marrës nështë. Okay, ose bëjnë për prasë që duan këta. Kjo është opinion që unë jam me ty në këtë pjesë? Jo, nuk është opinion im, kjo është këshu e kam suar në shkollë, me gjitha dhe... Okej, okay, mirë. Jemi në Shqipëri, këtu qatë po në rasin konkret nuk funksionon kështu. Dhe pse duhet funksionon se thash, do më thënë, raporti i atyre që përfitojnë, me atyre që janë penalizuar, këta të dytët janë më të shumtë. Po, e kur e më shumë për... i bje që duhet të veproj dhe ligja, me gjitha duhet të veproj, po, duhet të veproj, po, sa veprom pas ta ishtë. Ishte knajsi. Knajsi e gjitha për mua, falim derit. Ikime telefonat tjetër, mëgjesi. Mjësi. Urdra. Mjësi e një. Jemi do të rashikim të arë,
për kestin e 4, diku i ka ndalë, diku jo, se ka mundësi. Po se nuk kam baruar, po kështu funksionon, zë mëra? Jo, kjem djetë këj shëqat, jash për një kur, na thamë këni me ikën Tirana, la një adres, po në fjetën e identi, na thamë të që të bëj. Unë nuk e dip se ju ka thëmë për të shkuar në, për të ardhur në Tiranë, por duke qenë se është kësti 4, i cili është duke u shpëndar, fakti që ju keni marrë 3, do të thotë që do merrni vetë 4-tin dhe s'keni pse shkoni në lartë. Po dokumentat janë dorëzuar për të tanë një lloj. Po s'ka lidhje zonj, dikush e merr më përpara, dikush më pas, nuk e marrin të gjithë njësoj, më kupton? Sikur ne kanë ndodhur me këstet e tjera. Okej, faleminderit. Kupton? Kështu që nuk shikoj asnjë lloj problemi për të shqetësuar. Dakor? Okej, faleminderit. Thjesht është çështje kohe se të parin, të dytin, të tretin pa ardhur në Tiranë ke marr apo jo? Faleminderit. E kuptoj. Kështu që në rast se do ketë ndonjë problem te dosja, ata ju njoftojnë dhe s'ka asnjë lloj. Jo, shqetësimi. Ka thonë vetëm keni mangur gjoja fotokopjën e kartës së identitetit. Nëse ishte s'është vërtet. Okej. Faleminderit shumë dashur. Faleminderit. Gjithë të mirat për ty. Jemi në 60 minutat e fundit, shkojmë me telefonat tjetër në 0688 99 00 008 068 65 4 639. Alo, mirëmëngjesi. Uleni zërin e televizorit, lutem shumë. Alo. Alo. Jam i në Albasori, jam për Diego Polici, 3 kise ka marrë, nuk ka marrë kise 4. Do ta marrësh sa bët virada. Po ku vira? Nuk e di, zotri. Mire. Faleminderit. Faleminderit. Mi mirë thot. Mi më gjese. Alo. Alo. Mi më gjese. Mi më gjese. Nëse të bëj pyetje. O. Mami im ka dorëzu letër për pension social. Po. Edhe i kanë kthyer një përgjigje, duhet një vërtetim nga sistemi TIMS. Po. Edhe një akt i marrjes së tokës në pronësi, kështu ka në tokë pronësi ose më. Po do marr një vërtetim nga kadastra që thotë nuk kemi pronë. E bën një Albania. Bëhet një Albania. Po. Po vërtetimi nga TIMSI? Vërtetim nga TIMSI? Po, vërtetim nga sistemi TIMSI kanë thënë. Oh. Kjo është specifike. Një sekond. Se kuptoj, a kanë shkruar këtu bile se. Si thot aty? Vërtetim nga sistemi TIMS. Por, vazhdo, se duhet vazhdoj akoma, po kaq? Kaq. Edhe akti marrjes së tokës në pronësi. Kjo TIMSit, një sekund. Shiko, atëre, edhe kjo e ka zgjidhje, po vetëm duhet ta shënosh që të... që ta gjesh kollaj. Është vërtetim për hyrje dalje nga territori shqiptar. Vërtetim për hyrje dalje nga territori shqiptar, edhe kjo në Albania. Më kupton? Okay. Mos e harro këtë se ose mjafton të shkruash territori shqiptar dhe të del ajo pastaj. Okay, të dyja nga Albania. Shumë faleminderit. Të lutem. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Mirëmëngjesi. Ule zërin televizorit, zotri. E mjesi. Po. Zoti Klodi Sugdine. Mjesi e. Kam një pyetje. Më thuaj. Kam tapinë e shtëpis. Burë, gru, edhe dy fëmi. Po. Një fëmi ka marrë shtëpi, duke e thënë fëmis tjetër që me që unë jam jashtë, do rish me prindërit dhe marrë shtëpin. Po. Tashi, për të bo kë fëmi që është me mua, që për të bo tapin si do veproj. Cili fëmi tani, zotrisës? Një fëmi është jashtë. Fëmija jotë? Po. Dhe? Edhe ka marrë shtëpi. Bukur. Të shish, fëmija tjetër do të kaloj të tapin ke emri vetë. Kërë e më ka vdek, kam gëllu unë me... Po, e ndan ti pasurin? Po fëmija tjetër. Fëmija tjetër në rast se ka pjesë te kjo pasuri? Ka pjesë. Dhe se di ka pretendime që do të ketë dhaj aty? Nuk ka pretendime. Në rast se nuk ka, ai do bëj një deklaratë notariale që heq dorë nga pjesa takuese e asaj prone. Kaq. Po kaq. Respekt. Të lutem, faleminderit.
Edhe ty, edhe ty. I kemi telefonat tjetër. Mëngjesi. Alo. Shëndetje. Shëndetje. Lodi, si du është një. Mirë, si jeni ju. Jam e një qytetar nga Belçi. O? Ule, zërin e televizor, të lutem shumë. Jemi gati një lagje, një po. Lagje këtu, që nga ka në të rrujë një kushërinë janë. Ule, zërin e televizorit, mos më nga të rrodhe ti mua tani. Ka. Ule, zërin e televizorit, po, po, o zotri. Ja, ja, edhe, këto di. Flisni, zotri, ju lutem, po flisni, ju dëgjoj. Këto di. Edhe, e, ka marrë pranën që i ka takuar me ligj që ka pas vjetër, është e ke parasysh? Duke përfitu nga rasti që ka pas dhe një me vetë kamina e qargu, ka një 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 tronë se tonë dhe ka zafu... Mbaj e mirë telefonin, të lutëm se nuk të dëgjoj. Nuk të dëgjoj mirë fare, zotri, ke probleme me telefonin. Au, më falë të... Më lëg një numër telefoni që t'ju marim ne pas emisionit. Zero. Japi numër tjetër që të marrësh me këshu. Të lutëm, jep numër e telefoni se jemi shumë vonë. Më falë, 068, 22, 71, 778. 778? Po. Ok, falim derit. Iki me tjetër telefonuas, alo, për shëndetje. Shtërguar, presim pak qaste, jemi thuaj se në fund. 068, 60, 54, 639, 068, 99, 0008. Alo. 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 Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, dashur. Të lutem ulë zërin e televizorit. Po, patjetër, shumë sa kam. Se kam plot. Ja. Dëgjota mi Klodi, un kam 20 vite probleme me tokën. Jam nga Kruja. Po. 7 gramës. Pak shpejt të lutem. Ne kam e kam, dhe me tham, gjithë të vite që asë më futën mi shërë, kam shku ka bon denancimin, kam shku atë thonë që është trona jonë, është, e kemi blejt, dhe me tham, po me letra, unë e kam të këntime, qëfar mund të beproj? Nësë t'i kemi letër të ndë, shko në polici. Po ku, ke kush polici dhe i tohën, se gjithë të thonë shko këtu, shko në kruj, shko në... Zojnë, ti kemi me certifikat pronësie tokën? Po. Me certifikat pronësie, sigurt? Po, të në të njëshit. Si të në të njëshit? Qa le zonaj dokumenti që ke? Dëmë thamë toka është në emrin tim. Po kush është vërdzon? Është vërdzon naj që sot e kam blet viteve, dëmë thamë babalata atyre me flori. Zonjë, dhe njerë, rraset i dokument, ke dokumentin e certifikatës procesa, jo është e jotë, ja? Kështu që merë policinë dhe... Dhe taksit i pagu i dhe unë, kjo është me keqja. Merë polici në telefon dhe për zaptim prone. Shumë falenderit, këtë dhe shumë mirë, asi fare. Unë me polici nuk zhjetë do të gjatë. E kanë provu. Ska rukë tjetër pastaj. Okej, okay, falenderit. Qëfar thotë policia? Policia thotë që me rubesh me pronarën e tokës. Me veten? Me rubesh me ato që i kesë, unë i kam afer, i kam këmshit. Po pra, kjo është qështje dokumente, zërë. Kush ka dokumentet? Po se do ndërpron. Dokumentet i kam pun. Okej. Okay. Është e jotja, kështu që. Ose hap gjyqë pastaj. A, kjo është në keqja. Këto gjyqët së përnë lesi i kam hapë dhe për një pjesë tjetër tokës. Dhe u bë ka 5 vite që vetëm pagrim lekë. Problemë vetëm në kjo. Vitë asë gjë. Edhe hajde gjeje thuaje. Faleminderit zonjë, ju dhe gjithë tjerëve që na u bashkuat dhe për sot, ne takojmë gjatë ditës lajmit dhe nesër në program, ditë bukur gjithë.